ora 12. Po dëgjoni lajmet e mesditës në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Digje zyra Institutit të Mjekësisë Ligjore ende nuk dihet për dëmet e shkaktuara. Stoltenberg në Beograd thot grumbullimi ushtrisë serbe pranë Kosovës nuk i ndihmon situatës. SBA mendim të re për Ukrainën në vlerë prej 100 milion dollar. Moti sot kryesisht i vranët dhe mereshje shiu e në viset e larta, malore edhe borë. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mesditës në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Albana Bajrami, operator në transmitim Yll Leci e redaktore Rezarta Zekaj. Në orët e hershme të mëngjesit ka shpërthyer një zjarr në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. Zjarri është lokalizuar nga ekipet e zjarrfiksve, ndërsa nga ky incident nuk ka persona të lënduar. Ndonse nuk dihet dëmi i shkaktuar nga Komisioni Qeveritar për persona të zhdukur, shpresojnë se nuk do të ketë shkatrim të provave që kanë të bëjnë me zbardhjen e fatit të personave të zhdukur. Mejre me Tahirukaj. Një zyrë e ndarë në dysh në objektin Institutit e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë është përfshirë nga zjarri mëngjesin e sotëm. Zyrtar policor konfirmuan se nuk ka të lënduar nga ky zjarr, teksa janë duke u zhvilluar hetimet për rastin. Ish drejtori Institutit e Mjekësisë Ligjore Arsim Gërxhaliu nuk ka dashur të flasë për këtë çështje, por prapa kamerave tha se është djegur puna e tij prej 30 vitesh, raporton RTK. Ky rast ka ngjallur reagime të shumta. Kushtrim gara nga Komisioni Qeveritar për personat të zhdukur shpreson se zjarri sotëm nuk do të ndikojë në zbardhjen e fatit të personave të zhdukur, ndonse thuhet se disa materiale janë djegur. Sigurisht që jemi edhe do të jemi në komunikim vazhdueshëm me kolegët e ligjore, të pas parasysh angazhimet e përbashkët që kemi, të vlerësuar gjithmonë lart angazhimin e çdo fakt të zhdukur në këtë proces, dhe shpresojmë shumë që dëmet eventuale nuk do të prekin procesin e ndriçimit pas personave të zhdukur. Shpresojmë shumë, por me gjithatë këtë çështje pastaj është që pasi ketë them epilog. Edhe Bajram Qirkini nga Qendra Burimore për Personat të Zhdukur ka drejtuar kritika ndaj qeverisë. Për këtë mandat, kësaj qeverie, unë rrunë 5 drejtora. Dhe me thonë, as drejtori nuk është saktu që zhduhet që shka qenë prej Arsim Gërxhaliu e këndena është herë njoni jam ndërjeki, herë tjetë 6 mujë, herë tjetë. Dhe me thonë, ma shkurt, qeveria nuk e ka posë. Seriozitetin e punës të Institutit Mjekësisë. Një reagim është bërë edhe nga Ministria e Drejtësisë, në të cilin thuhet se janë duke e përcjell rastin. Ndryshe, Instituti Mjekësisë Ligjore është përgjegjës për menaxhimin dhe mirëmbajtjen e sistemit mjekoligjor në vend për të siguruar shërbime mjekoligjore, mësimdhënie dhe shërbime përkatëse për familjet e personave të zhdukur. E sekretari për organizim në PDK Betim Gjoshi ka cilësuar fatkeqësi djegjen e ndërtesës së Institutit të Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. Ai ka kërkuar që sa më parë të ketë informata për shkaktarin e zjarrit. Rastësi jo e vogël kjo ngjarje një ditë pas intervistimit nga prokuroria të ministres Albulena Haxhiu. Nën vëzhgimin e saj më 8 dhjetor të vitit të kaluar ishin zhdukur edhe mostrat e Astrid Deharit, tha Gjoshi përmes një reagimi në faqen e tij në Facebook. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, i cili po qëndron në Beograd, ka thënë se ka biseduar me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për tensionet e fundit në veri të Kosovës. Ai ka thënë se aktorët e sulmit duhet të sillen para drejtësisë, teksa grumbullimi i forcave serbe pranë kufirit me Kosovën nuk ndihmon situatën. Rezarta Zekaj. Pas vizitës në Kosovë, sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg po qëndron në Serbi. Ai është pritur nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Stoltenberg ka deklaruar se NATO është e gatshme ta ruaj paqen dhe sigurinë në Kosovë, duke shtuar se llogarit në të gjitha palët për t'i ulur tensionet. Ai tha presidentit serb Vučić se grumbullimi i ushtrisë serbe pranë kufirit me Kosovën nuk ndihmon. Mezi pres forcimin e bashkëpunimit, Vučić dhe unë diskutuam tensionet në Kosovë dhe rëndësi në Kforit. Ne do të vazhdojmë ta ruajmë sigurinë në Kosovë në kuadër të Kforit. NATO-ja është e gatshme ta ruaj paqen. Grumbullimi i ushtrisë serbe pranë kufirit me Kosovën nuk ndihmon. Unë mirëpres koordinimin e ngushtë mes ushtrisë së Serbisë dhe Kforit, llogaris në të gjitha palët për t'i ulur tensionet. Mbështes formimin e asociacionit dhe ky do të jetë qelësi i normalizimit, theksoi Stoltenberg. Vučić ndërkaq i është ankuar shefit të NATO-s se që prej vitit
2001, vetëm sërbët në Kosovë janë sulmuar duke deklaruar se sulmet ndaj tyre janë shtuar sidomos pas ardhjes së Kurtit në pushtet. Ai ka thënë se Serbia ka pikpamje tjetër për ngjarjet në Banjsk të Zveçanit, teksa ka shtuar se mezi presin bashkëpunimin me NATO-n. Meqense e di se Perëndimi është i interesuar vetëm për Banjskën dhe Zveçanin, më duhet të them se ne kemi një pikpamje tjetër për atë që ka ndodhur, por i kuptojmë kërkesat e NATO-s dhe Perëndimit, ka thënë Vučić. Departamenti Amerikan i Shtetit thot se lufta e Rusisë kundër Ukrainës nënvizon urgjencën dhe rëndësinë e punës e Shteteve të Bashkuara për të ndihmuar vendet e Ballkanit Perëndimor të arrijnë aspiratat e tyre për integrimin evropian dhe anëtarësimin në institucionet euroatlantike. Një zëdhënës i Departamentit të Shtetit tha për zërin e Amerikës se janë të përkushtuar të punojnë me vendet e Ballkanit Perëndimor, komunitetin ndërkombëtar për reforma që të ulin shanset për ndikim keqdashës rus dhe të sjellin paqe të qëndrueshme për rajonin. Komisioni për çështjet të sigurisë dhe mbrojtjes ka shqyrtuar projektligjin mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2024 nga fushveprimi i komisionit. Pozitë e opozitu pajtuan që të mbahet edhe një takim tjetër për të marrë kërkesat e tjera sa i përket buxhetit për ushtri. Megjithatë, kryetari i këtij komisioni, Beg Berisha, dyshon se amandamenti i projektligjit për buxhetin për ushtrin po mbahet fshet. Komisioni për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti ka miratuar raportin me amandamente për projektligjin për fondin sovran, proti votuan vetëm deputet të majorancës, derisa ata të opozitës nuk kanë marrë pjesë në votim. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Punëtorët teknik të qendrave të mjekësisë familjare në Prishtinë dhe punëtorët teknik të disa shkollave të Prishtinës protestuan sot para komunës me kërkesën për rritje të pagave nga 250 në 450 euro. Ata thanë se protestat nuk do të ndalen, ndërkohë që përfaqësuesit e tyre i kaftuar në takim nën kryetari komunës së Prishtinës Alban Zogaj. Punëtorët teknik të qendrave të mjekësisë familjare në Prishtinë dhe disa shkollave kanë protestuar para komunës së Prishtinës me kërkesën për rritje të pagave. Kryetari i sindikatës së punëtorëve të këtij sektori, Jusuf Azemi, kërkoi që paga e këtyre punëtorëve të rritet nga 250 në 450 euro. Sipas tij, nëse komuna nuk merr ndonjë hap, punëtorët do të ndërpresin shërbimin. Ne sot kemi ardhur të themi, merreni ose leni, sepse nuk kemi ardhur të ju lusmi. Ne kemi afat dyjavor. Pagat tona duhet të jenë 450 euro në të kundërt. Pas dyja dite kolektivisht do t'i lëshojmë vendet e punës, sepse nuk mund të jetojmë dhe të punojmë më me paga 250 euro. Azemi tha se nuk kanë arritur për 2 vjet të kenë dakordimi me institucionet për katse, ndërsa theksoi se janë për dialog. Për 2 vite, pas shumë konsultime, pas shumë kërkesa, nuk ishit të dashur që turit bisedojmë për kërkesa të këtyre punëtorëve. Normal që jemi për dialog, kur ne rregullisht kemi shkuar imela, rregullisht kupru kërkesën për takime dhe këta nuk e kanë pasur arsye të takojnë me neve. Ndërkohë, pas deklaratave të përfaqësuesve të punëtorëve teknik, nën kryetari komunës së Prishtinës Alban Zogaj i ka ftuar ata në takim. Kreu i LDK-s Lumir Abdixhiku ka bërë të ditur se punimet në rrugën A në Prishtinë kanë rinisur sot. Në llogarinë e tij në Facebook ai ka thënë se shkalla e dytë e gjykatës komerciale e ka rrëzuar vendimin, siç e ka quajtur skandaloz të gjykatës familjare. Ai ka shkruar se vendimet e urdhresave politike nuk mund të përfundojnë ndryshe. Ne vazhdojmë ekipit të kryeqytetit u themi puna e mbar ju qoftë e qytetarët e Prishtinës megjithatë nuk do të harrojnë, ka shkruar në fund Abdixhiku. Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike ka shqyrtuar pasqyrat editore financiare të Autoritetit Regulativ për Shërbime të Ujit për vitin 2022. Gjatë raportimit në komision, kryetaria e Autoritetit Regulativ Hajrie Morina tha se problemet në teren janë më të mëdha se sa ato që raportohen. Kur janë instalu i macat në pikat e prodhimit, ka fillu me u paraqit sakt se si qëndrojnë aspektin e sektorit ujit në aspektin e humbjeve të ujit. Ka pas keq raportim në sakt dhonave të ujit pa faturum me qëllimin që ndërmarrët e ujësjellësit të tregojnë një performancë më të mirë, se regulatori ujit më herët ka pas një rangim të ndërmarrëve të ujësjellësit, cila ndërmarrë e ujësjellësit po performon më mirë, edhe kjo i ka shtyr disa ish menaxhmenta mos me instalu ujmaca në për pikat e prodhimit, me qka dhe ka raportu në baza të vlerësimit ose në baza paushale. Lajme nga bota.
Sekretari Amerikan i Mbrojtjes përsëriti zotimin për vazhdimin e mbështetjes afatgjate për Ukrainën. Lloyd Austin ka zhvilluar vizitën e dytë në Kiev që nga fillimi i luftës me Rusin, në kohën kur vëmendja globale është përqendruar në lindjen e mesme, por ai tha se përpjekjet e Ukrainës që të mundin forcat ruse janë të rëndësishme edhe për pjesën tjetër të botës. Gjulia Regja. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin dërgoi mesazhet për mbështetjen e gjatë për Ukrainën në luftën me forcat ruse. Ai ka udhëtuar në Kiev me tren nga Polonia në vizitën e dytë që nga fillimi i luftës, atë me simbolikën e fuqishme në javët kur vëmendja e faktorëve global është përqendruar në luftën ndërmjet Izraelit dhe Hamasit. Lloyd Austin tha se mbështetja për Ukrainën mbetet e palëkundur dhe Pentagoni do të vazhdojë dërgimin e armëve shtesë, tani në vlerë prej 100 milion dollarësh. Çfarë ndodh në Ukrainë është rëndësishme edhe për pjesën tjetër të botës, tha sekretari Austin në takimin me presidentin dhe udhëhesit ushtarak. Volodymyr Zelensky ritheksoi pritjen e Ukrainës për mbështetjen dhe falenderoi edhe Kongresin, edhe popullin amerikan. Thank you. For this meeting. Faleminderit për këtë takim dhe për ardhjen tuaj. Është një sinjal shumë i rëndësishëm për Ukrainën, tha Zelensky. Sipas mediave ndërkombëtare, vizita e dytë u zhvillua në rrethana krejt të ndryshme nga e para në muajt e parë të luftës. Nuk është thjesht vëmendja në lindjen e mesme, por edhe shenjat e lodhjes apo paknësive në radhët e disa aleatëve, ashtu si edhe pikpyetje të mëdha se si mund të ndryshojë qasja amerikane nëse lufta vazhdon dhe nëse Donald Trump i fiton në zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë po mban mot kryesisht i vranët dhe me rreshje shiu, temperaturat minimale lëvizin ndërmjet 0 e 2 gradë Celsius, ndërsa maksimale ndërmjet 5 e 9 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Ju faleminderit për vëmendjen.